Prezenca Karim Benzema në finalin e madhe të kupës e botës është bërë që është e shtetërore. Mardhënjit me sulmusit e Real Madrid dhe tranjerit francesë dirgjerit dhe shamb janë përkesuar dhe rikëthimin e kampin e gjelave për 34 vjeqarin është vërshqishësuar, por duke se në negociata do marë pjes personalisht presidenti i francesë Emmanuel Macron. Si pas medjave franceze ka qëna i që ka ndërmjetësuar që Benzema të jetë së bashku me ekipin e finalin e së djeles në Argentinës. Rrugën që do bëjë sulmusi pritë të andjekë dhe mes fushurit Pogba dhe Kante, të cilët humë bërë grumbullimin për shkak dëmtimi. Finalja ndaj Argentinasve pritë të cilë fejzë dhe në varsi të rezultatit edhe tension në Francë. Për këtë shkak, autoritetit franceze kanë vendosur të nëzjeri në teren bi 14.000 forca policie dhe gjandarë në të gjithë vendin, për të garantuar sigurin gjatë finale së kupës e botës. Sheshi Shampelize në Paris do të blokohet për të që një gachën për fesën e gjelave dërka që në finalin e vendit të 34, rrugët e Parisit do të kërë në bitë 30.000 agentë policie. Një shifër më e lartë nga jo që mena gjoj gjatë gjusën finalis mes Francës dhe Marokut, që u shëqërua me incidente dhe trazirat të shumëta në shumë qytete franceze.